Aleksandër Sadikaj mund të mos ishte i pa informuar mbi fundin e tij tragjik. Ndoshta ai nuk e kishte menduar se si do të ishte ky fund, por dëshmitë e reja tregojnë se rrotulli shumë njerëz ishin bënë në lëvizje për ta eliminuar. Ashtu, siç në të vërtetë ndodhi, më 11 qershor 2022. Mesditën, kur në një shpërthim tipik terrorist, makina me të cilën ai u thonte Wolf Mayer, pranë rreth rrotullimit të Tegut në Tiranë. Në pamjet e tmerrshme, tashmë të bëra të njohura, ku ai humbi jetën vetëm pak minuta pas këtij shpërthimi, rrugës për në spitalin e traumës. Por ndërsa kanë kaluar shumë muaj nga ky atentat i mirëfillt mafioz, që shokoi opinionin publik me ashpërsinë e tij, policia nuk ka ende autor të mundshëm të lidhur me këtë ekzekutim. Por vetëm dyshime, të cilat nuk bëjnë asgjë tjetër, veçse vazhdojnë ta davarisin edhe më shumë prapa skenën e këtij atentati. Ashtu siç janë edhe dyshimet mbi një tjetër personazh, i cili u ekzekutua vetëm disa muaj pas eliminimit të Aleksandër Sadikaj. Edmond Papa, një biznesmen i cili jetonte midis Greqisë dhe Shqipërisë, i lidhur, thuhet, me trafikun e drogës, ashtu si edhe Aleksandër Sadikaj, i riu nga Memaliaj, i njohur me nofkën Sancho. Të dy tashmë personazhet e një bote tjetër, por që në jetën toksore, duket se bashkë i lidhnin punët e drogës. Kjo për faktin se Sadikaj ishte arrestuar disa herë në Greqi dhe Shqipëri për trafik të lëndëve narkotike, por edhe për krime kundër personave të ndryshëm, si plagosja apo vrasje, nërsa thuhet se zotronte pasuri maramendse. Por dhe Papa, që pavarësisht se në duke një profili të rregjur, duket se nga pasër ruante të njëjtën status quo, atë të një biznesmeni papagjan, që merrej me ndërtimin e qytetin e Sarandës, por që njëkohësisht kryente edhe linjën e trafikimit të lëndëve narkotike. Por për të kthyer edhe një herë tek dëshmitë e reja të siguruara nga emisioni Në Shënjestër, është me interes të dihet çfarë i lidh këta dy personazhe. Cila ishte marrëdhënia e tyre prapa kuintave? Sipas dëshmive më të fundit, Aleksandër Sadikaj rezulton se ka qëndruar në hotelin e Edmond Papës gjatë ditëve të fundit, para se ai të eliminojë mizorisht në Tiranë më 11 qershor 2022. Ky fakt del të jetë i vërtetë edhe nga dëshmia e dhënë së fundmi në polici nga nëna e Sadikaj, e cila ka pohuar se vetëm disa ditë para se të britej, djali i saj ka qëndruar në hotel Blue Sky në Sarandë, në pronësi të Edmond Papës dhe vëllait të tij, Kristo Qirici. Më datë 9 janar 2023 në drejtorinë e policisë vendore e Tiranë është paraqitur nëna e viktimës, S.K., e cila ka deklaruar se djali im, Aleksandër Sadikaj, 2 apo 3 ditë para se të nisej për në Tiranë, ka qëndruar së bashku me disa shok të tij në hotel Blue Sky Sarandë, në pronësi të vëllezërve Kristo Qirici dhe Edmond Papa. Sipas informacioneve që ka dhënë nëna e Sadikaj, djali i saj nuk ka qenë vetëm në këtë hotel, por është shoqëruar në qëndrimin e tij edhe nga dy persona. Persona të cilët ajo i ka identifikuar si Ledian dhe Johnny. U Lediani rezulton se ka këshilluar Sadikajn që makinën e tij tip Golf të bardh ta çonte në fshatin Kurja në Fier, dhe magazinat e dajes së Edmond Papës, me qëllimin, sipas nënës së tij, për ta rregulluar pas një defekti teknik që kishte automjeti. Djali im ka qëndruar në hotel Blue Sky në Sarandë së bashku me shtetasit Ledian dhe Johnny, me origjinë nga Fieri dhe banues në Sarandë. Pa kohë para se të vritej Aleksandri, më ka thënë se automjetin tip Golf me ngjyrë të bardhë e kishte lënë disa ditë për ta rregulluar në fshatin Kurian në Fier, tek magazinat në pronësi të dajës Edmond Papës. Ai që i sugjeroi djalit tim për ta çuar makinën në Kurian ishte Lediani, i cili kishte edhe lidhje të ngushtë shoqërore me vëllezërit Papa. Kjo me sa duket ishte edhe arsyeja përse Aleksandër Sadikaj, ditën që shpërthimi i mori jetën, nuk lëviste me makinën e tij, por me një automjet tip Mercedes-Benz, me të cilin ekspertët e Genios konstatuan se ishin vendosur 500 gram tritol, pikërisht në serbatorin e makinës. Por pas vrasjes së djalit të saj, dhe të thënave që ai kishte lënë mbi shoqërinë ditët e fundit me Ledianin, nëna e Sadikaj kërkoi të kishte një komunikim me të, qoftë për të mësuar edhe diçka nga e vërteta e asaj që ndodhi me djalin e saj. Ky takim, siç del edhe nga ky rrëfim i saj përpara oficerëve të policisë, nuk u mundsua kurr, pasi ai, me sa duket, refuzoi të dilte përballë. Pas vrasjes së djalit tim Aleksandrit, kam kërkuar që të takohem me Ledianin, të cilit i kam çuar fjalë nëpërmjet Gjinos. Ky i fundit më ka thënë që Lediani kishte fshirë të gjitha rrjetet sociale dhe nuk dëshironte të më takonte. Por ndërsa Lediani po i fshihej nënës së Aleksandër Sadikaj, ky e fundit thotë se insistoi deri në fund për të patur një takim me ta, madje duke shkuar këtë herë vetë në hotelin Blue Sky në Sarandë, ku qëndronte ai. Pa
Pasi pashi Ledjani nuk donte të më dilte në takim, ndodhur në këto kushte kam shkuar vetë tek Hotel Blue Sky në Sarand, por edhe këtë herë ai nuk më ka dalë në takim, për arsye të cilat nuk mi bëri të ditura. Por ndërsa nëna e Aleksandër Sadika i kërkonte me insistim të mësonte të vërtetën mbi vrasjen e të birit, në fundin e muajit dhjetor, vjen edhe ekzekutimi i Edmond Papës. Ngjarje kjo e ndodhur më 16 dhjetor 2022. Në një lokal në rrugën Fadil Bodinagu, në zonën e Selitës në Tiranë. Papa, i cili u qelluan ndërsa po pinte kafe, poshtë pallatit ku banonte vëllai i tij. Ditën kur ai u thoi nga Saranda drejt Fierit, aty ku thuhet se mori nënën e tij, me qëllim për ta sjellë në Tiranë, për të kryer kontrole shëndetësore. Gjë që nuk u bë mundur, pasi u ekzekutua vetëm disa minuta para se të afërmit të tij të zbrisin nga pallati, ndërsa ai priste me kafe. Por ndërsa të gjitha dyshimet bien mbi një konflikt të mundshëm për drogën midis Sadikajt e papës, duket se pista trokullisen edhe një herë pas dëshmisë së fundit të dhënë nga nëna e tij, e cila përpara grupit hetues tregon një tjetër version që mund të jetë një pistë besueshme. Version të cilin ajo e bazon në bisedën që Gino ka bërë me djalin e saj pak minuta para se të vritej. Ku Sadika i ka treguar në telefon një tokë që familja e tij kishte në pronësi pranë tegut. Pronë që me shumë gjasa duhet të ketë pasur një blerë të lartë në treg. Më 17 dhjetor 2022 në shtëpinë time në Memalia i ka ardhur Gino, i cili më ka thënë që ishte kthyer nga varrimi i Edmond Papës dhe më ka kërkuar që ta shoqëroja për në Vareza, tek varri i Aleksandrit. Gino më ka treguar nga telefoni një video që Aleksandri kishte regjistruar vetëm pak minuta para se të vritej, që tregonte një sipërfaqe toke që kemi në pronësin në afërsi të qendrës tregtare Teg dhe për këtë pronë kishte shfaqur interes për ta blerë Ledjani. Pra sipas nënës Aleksandër Sadikaj, interes për këtë tokë kishte shfaqur edhe Ledjani. Me sa duket, familja Sadikaj ishte treguar më e shpejt në veprimet e saj, çka mund ta ketë lënë të pakënaqur Ledjanin dhe njerëzit e tij përreth, në këtë rast edhe Edmond Papën. Një version i mundshëm ky, pa lënë më njëanë edhe konfliktet e tjera që palët mund të kenë pasur në afera të ndryshme. Ndërkohë, që siç del nga dëshmia e nënës, Gino i ka pohuar se Edmond Papa dhe njerëzit që i rinë afër tij janë të rrezikshëm, pasi ndër të tjera mbajnë edhe lëndë shpërthyese, çka rriti edhe më shumë dyshime te nëna e Aleksandër Sadikaj, se vrasësi i të birit ishte Edmond Papa dhe njerëzit pranë tij. Gino më ka pohuar që vëllezërit Papa dhe Ledjani mbajnë armë zjarri dhe lëndë eksplozive në ambientet e Hotel Blue Sky në Sarand. Dyshoj se vrasja e djalit është organizuar nga vëllezërit Edmond Papa dhe Kristo Qirishi, alias Jetmir Hoxha, në bashkëpunim me Ledjanin. Por një dëshmi tjetër që ngre dyshime se Edmond Papa fshihej pas vrasjes së Aleksandër Sadikaj, është edhe ajo e një tëriu me iniciale EG, që kishte njohje të afërta me Sadikaj, i cili del se është paraqitur në polici, në datën 23 nëntor 2022, gati një muaj para se Edmond Papa të ekzekutojë, ku ka deklaruar se çfarë familja e Sadikajt ka dashur që ai të thotë në polici, lidhur mbi personin e Ledjanit. Dhe faktin që ishte ky i fundit që i kishte sugjeruar Sadikajt që ta çonte makinën e tij golf në fshatin Kurjam për t'i bërë atë vendin e fshet. Vendi fshet, që nuk del qartë se për çfarë bëhet fjalë, por që mund të jetë edhe vendi modifikuar ku mund të fshihej një sasi droge. EG identifikon personin me emrin Ledi si shtetasin Ledjan ose Eldjan. Më datë 23 nëntor 2022, EG është paraqitur sërish në drejtorinë vendore të policisë Tiranë dhe në vijim të deklarimeve të dhëna më parë, ka shpjeguar se më datë 22 nëntor 2022 janë telefonuar nga një kushëri i viktimës Aleksandër Sadikaj, i cili ka kërkuar të më takoj. Një ditë më pas, më 23 nëntor 2022, jemi takuar dhe në tavolinën së bashku me ne, ka qenë edhe një shtetas tjetër, Qeros, të cilin e kam takuar dhe më parë, por nuk ja kam fiksuar emrin. Gjatë bisedës, kushëriri i Sadikajt më tha, përse nuk ja shpjegove policisë çështjen e Ledjanit. Unë i thash që në polici kam treguar gjithçka di në lidhje me Aleksandrin, përfshirë këtu edhe për Ledjanin. Por për cilën çështje, i afër mi Sadikajt, i kërkonte EG të jepte edhe një herë dëshminë në polici, ndërkohë që ky i fundit kishte dhënë një herë dëshminë e tij, dhe pikërisht për Ledjanin. Në këtë moment kushëriri i viktimës komunikoi në telefon me DK dhe më tha mua të shkoja në polici të deklaroj që Aleksandri më ka thënë mua që ka qenë Ledjani ai që i ka thënë që ta çonte makinën e tij tip golf në Roskovec,
për t'i bërë vendin e fshet. Pasi si pas kushëririt të Sanchos, dyshimin mbi vrasjen e Aleksandrit i kemi te ky person. Mëtej, EG, bazuar në dëshmin e ti të dy, të dhënë në polici, mohon që Aleksandrit ja kishte thënë një gjëtë t'il. Aleksandri nuk më ka pohuar një gjë të tillë, por kushëriri i viktimës më ka kërkuar të deklaroj një gjë të tillë. Unë i thash atij se Aleksandri nuk më ka thënë këtë gjë dhe nuk mund të gënjej për diçka që nuk e kam dëgjuar vet, por ai më tha thuaj edhe këtë se kështuaj ndihmojmë dhe policinë. Me gjithë këtë dëshmi, është e paqartë se kush thotë të vërtetën dhe kush ka gënjur në këtë histori. Por fakti është se vetëm një muaj pas këtyre dëshmive, u krye ekzekutimi i Edmond Papës. Njeriu të kyç që dyshohej se kishte gishtë në vrasjen e Aleksandër Sadikaj, ndërkohë që policia ende edhe sot nuk ka asnjë autor për atentatin mafioz, u humbi jetën 25 vjeçari. Ndërkohë që bashkëtuesja e tij tha në dëshminë e saj të parë, fill pas ngjarjes, se 3 ditë para se të ndodhte atentati, Sadikaj ishte në Memaliaj. Periudha e cila përkon me kohën, ku nëse do t'i besojmë të thënave që i ka lënë nënës së tij, ai e kishte dërguar makinën e tij tip Golf të bardhë në fshatin Kurjan të Fierit. Duke zgjedhur me sa duket të kthehet në Tiranë me një automjet tip Benz. Automjet ku pasi u kthy në Tiranë, partneria e tij tha në dëshminë e saj të parë në polici se kishte konstatuar diçka të pasakontë në serbatorin e makinës, por që vetë bashkëtuesi i saj nuk i kishte dhënë rëndësi. Më datë 8 qershor 2022 Aleksandri ka qenë me Maliaj, ku ka qëndruar deri më datë 9 qershor ku ka ardhur në Tiranë rreth drekës. Rreth orës 20 kemi parkuar makinën tek parkingu i qendrës tregtare në zonën e komunës së Parisit dhe kemi shkuar për të ngrënë darkë tek një restorant. Kur jemi kthyer rreth orës 23:30, kanë vënë se ishte hapur kapaku i llamarinës së sebratorit dhe vura në djeni Aleksin, por ai nuk e vrau mendjen fare. Më pas mbylla kapakun dhe kemi shkuar në shtëpi. Të nesërmen kam dalë rreth orës 10 për punë, ndërsa Aleksandri ka qenë në gjumë. Rreth orës 20:20 kam shkuar tek lokali ku kam qëndruar rreth 2 orë dhe më pas jam larguar për në banesë, ndërkohë që Aleksandri qëndroi edhe pak. Vet EG, siç rezulton edhe në këtë dëshmi të tij të parë të dhënë në polici, është shprehur edhe mbi detajet të tjera që lidheshin mbi jetën e Sadikaj dhe borxhet që persona të ndryshëm i kishin atij, arsye për të cilat ky i fundit ishte në konflikt me ta. Aleksandri nuk fliste, ai nuk i kishte borxh askujt, por kam dëgjuar në biseda dhe më ka thënë se një person që e thërrisni me pseudonimin Peqa nga qyteti i Kuçovës i kishte një borxh prej 15 ose 19 milion lekësh të vjetra. Madje këto ditë Peqa i kishte dërguar një person i cili po ndërmjetësonte që t'i sillte paratë e borxhit dhe ta mbyllte si problem. Në kohën që ja kishte dhënë paratë, ai nuk i kishte t'ia kthente dhe kishin rënë dakord që t'i jepte përqindje interesi. Sipas EG, për kthimin e borxhit, po negocionte një tjetër person, i quajtur si Robert G. Por cili është misteri që shoqëron makinën Golf që Sadika i la në fshatin Kurjan të Fierit, në magazinën e njeriu të afërt të Edmond Papës? A ishte ky një karrem që kundërshtarët e tij i përdorën për ta eliminuar sa më shpejt? Këtë duhet të besojmë në këtë histori, për të mësuar të vërtetën mbi vrasjen e tij. Familjen, apo ata që deri dje ishin ortakët e tij, prishja e pazareve, që më pas mund t'i ketë kthyer në armiq. Por në të gjithë këtë histori, një gjë është e sigurt, që krahas policisë, familja Aleksandër Sadikaj kreu edhe vetë hetime private për të hedhur dritë mbi shpërtimin e telekomanduar që i mori jetën të afërmit të tyre. Ndërkohë që pyetja që shtrohet është, përse ata po hetonin privatisht? Çfarë i shtynte ata të bënin një gjë të tillë? Po planifikonin një hakmarrje të mundshme, apo nuk kishin besim tek autoritetet? Përse nëna e Sadikajt vendosi më në fund t'i drejtohej policisë dhe të drejtonte gishtin ndaj ish miqve të djalit, si autor të mundshëm të vrasjes së tij? A ishin këto personazhe si Edmond Papa, apo Lediani dhe Gino në skedat e policisë të dyshuar? A janë marrë dëshmitë e këtyre personave dhe të dajeve të viktimës Edmond Papa? Dhe a kanë alibi të besueshme për hetuesit në lidhje me ditën e ngjarjes? Por ndërsa familja e Sadikaj po interesoi privatisht të mësonte kush ua mori djalin në atentat, dhe vrasja që pasoi ishte ajo Edmond Papës, vetëm disa muaj më pas, organi prokurorisë firmosi urdhër arrestet e para, lidhur mbi vrasjen e biznesmenit nga Saranda. Njeriu i parë që u ndalua për vrasjen e Papës ishte Albano Velo, djali një punonjësi policie, që do të pezulloj me njëherë më pas nga detyra në ndyshimin se mund të kishte favorizuar të birin. Velo, i lindur në Këlcyr, një distrikt i vogël banorësh midis Tepelenës dhe Përmetit,
që rezulton se ishte një nga miqtë më të ngushtë e Aleksandër Sadikaj. Sipas policisë është vërtetuar se 30 vjeçari ishte një nga autorët dhe organizatorët e krimit ndaj Edmond Papës. Ai u arrestua në orët e para të mëngjesit të datës 1 janar 2023. Ndërsa detajet e operacionit të koduar Eagle Eyes u njoftuan vetëm 2 ditë më pas nga policia. Si rezultati një pune të vazhdueshme kërkuese u bë i mundur dokumentimi i plot ligjor i ngjarjes së datës 16 dhjetor 2022, ku në rrugën Fatil Botinaku në Tiranë është vrarë me armëzjarri shtetasi Edmond Papa, i datë lindjes 1973. Nga hetimi rezultoi se autorët e kanë djegur për disa ditë shtetasin Edmond Papa, para dhe ditën e ngjarjes deri në realizimin e krimit. Velo, sipas policisë, kishte punuar më herët si punonjës në një kompani private, punë të cilën e kishte lënë pasi u infektua me COVID-19. Pas ekzekutimit të mikut të tij, Sadikaj, policia ka dyshimet se u vunë në ndjekjet e Edmond Papës. Ai thuhet se gjatë ndjekjes së 59-vjeçarit lëviste me një makinë tip Audi me targë të falsifikuara. Makinë që nga zbërthimi i kamerave të sigurisë doli të ishte parë shpesh të lëviste në zonën ku ekzekutua biznesmeni, apo në zonat të tjera të kryeqytetit, të cilat ky fundit i frekuentonte shpesh, por edhe poshtë pallatit ku banonte vëllai i biznesmenit. Aty ku Papa kishte mbërritur mes ditën e datës 16 dhjetor 2022 për të shoqëruar nënën e tij në spital. Velo, që thuhet se u kap nga kamerat e sigurisë duke vëzhguar viktimën e tij, ndërsa shihet teksa lëviz shpesh me makinën tip Audi. Por Velo rezulton se nuk e ka ruajtur Edmond Papën vetëm ditën e ekzekutimit të tij. Ai del se e ka ndjekur atë edhe në ditët para krimit. Nga pamjet filmike rezulton se Alban Velo e ka vëzhguar Edmond Papën disa ditë përpara se ta vriste. Një nga këto momente ka qenë teksa Papa ka qenë duke pirë kafe në një lokal në zonën RTS në Tiranë. Por për të kthyer në ditën e ngjarjes, ai mësohet se vetëm pak minuta para se të kryente vrasjen, pasi është siguruar se viktima e tij ndodhej në kafe, ai rezulton se ka pasur një komunikim të shpejtë me Andrew Bowden, që mendohet të jetë qitësi në këtë vrasje, ku të dy rezultojnë se ndodhej në vendin e ngjarjes vetëm pak metra larg lokalit, në zonën e seditës, ku Edmond Papa është ulur dhe po piqet thjesht kafe. Në momentin e ngjarjes, Alban Velo komunikon me Andrew Bowden. Ky komunikim ndodh vetëm 3 minuta para se të kryhet vrasja. Fillimisht Bowden nuk dallohet në pamjet filmike pasi e pengon një furgon, por më pas ai shfaqet në vend ngjarje. Sipas policisë, pasi Bowden qelloi mbi viktimën e tij dhe u sigurua që ai kanë të ruar jetë, bashkë me Velon, të dy vihen re teksa largohen nga vendngjarja me të njëjtën makinë. Makinë tip Audi, që rezulton të jetë e njëjta me të cilën Alban Velo ishte parë shpesh të ndiqte Edmond Papën. Pasi kryen krimin Alban Velo dhe Andrew Bode, të dy u larguan nga vendi i ngjarjes me makinën Audi, makinë që më vonë u shfaq në Kashar. Pasi ndryshuan rrobat dhe erdhën në zonën e Astirit, aty Andrew Bode zbret nga makina tip Audi. Ai merr taksi e shkon në zonën e Kodrës së Diellit. Pasi kryen këto veprime, policia bën me dije se Velo e kyçi makinën në një garazh në zonën e Freskut në Tiranë. Por më njëherë pasi kryen ekzekutimin, Velo rezulton të jetë larguar për në drejtim të Francës. Por i gjithë mundi i tij për të xhongluar hetuesit, mori fund vetëm disa javë më pas. Ai u arrestua ditën që u kthye nga Franca, duke u prangosur si personi kryesor i dyshuar për vrasjen e Edmond Papës. Por ndërsa Velo ndodhet pas hekurave, në pritje të gjykimit, ortaku i tij në vrasjen e Edmond Papës, Andrew Bode, mundi t'i shpëtoi prangave. I cilësuar si bashkëpunëtor i Velos, ai sot është i shpallur në kërkim. Andrew Bode, 44 vjeç, me origjinë nga Berati, dyshohet të jetë ekzekutori Edmond Papës në 16 dhjetor në zonën e Selitës në Tiranë. Bode, i njohur dhe me emrin Edvin Bode, e ka ndryshuar emrin për shkak të problemeve me drejtësinë disa vite më parë. Sipas policisë, pavarësisht se 44 vjeçari është një nga emrat më të kërkuar për të vendosur përpara drejtësisë, lokalizimi i tij është bërë i pamundur. Ndërkohë që dyshimet janë se ai mund të jetë larguar nga Shqipëria në mënyrë ilegale, pa kaluar nëpërmjet pikave kufitare. Andrew Bode është ndihmuar nga Albano Velo për të eliminuar Edmond Papën. Kjo vrasje është kryer në shenjakmarrjeje për vrasjen e Aleksandër Sadikaj në qershor të vitit të shkuar. Por ndërsa grupi hetues ngre pretendimin se Alban Velo është parë të lëviz në vendin ku vra Edmond Papa,
familia autorit të dyshuar të krimit përpiqet ta rrëzojë këtë fakt. Ata thonë se fakti që ai shfaqet në kamerat e zonës ka të bëjë me arsyen pasi ai jeton në zonën ku ndodhi ngjarja. Ndërkohë që në lidhje me udhimin e tij drejt Francës më njëherë pas krimit, ata thonë se ky ishte një udhim i planifikuar. Policia thotë se Velo dhe Bote janë bashkëpunëtorë në krim, por nuk janë të vetmit, pasi ende nuk është identifikuar urdhëruesi.